me lot në sy dhe i raskapitur nga noti, i rrethuar me bidon plastik. Një adoleshent i afrohet bregut spanjoll në enklavën e Ceutas. Pasi kupton që nuk ka shumë mundësi, kur sheh rojet kufitare spanjolle, i riu nis të qaj në mes të detit. Më pas ai përpiqet të dalë në breg, duke kaluar shkëmbint dhe vrapon për të kapërcyer murin që do ta çojë drejt lirisë, por kapet nga ushtarët. Një skenar që është përsëritur edhe për mijëra të tjerë. Me ne ishte një grua që kishte një foshnjë një mueshe. Ajo notoi bashkë me fëmijën e saj dhe bashkë hymë në Spanjë. E vendosi foshnjën e saj në një objekt plastik dhe kaloi kufirin me notë. Në anën tjetër të kufirit, në Marok, ku furnizohet ëndra për një jetë më të mirë në Spanjë, dyqanet janë të mbyllura. Nuk kam para të paguaj qiran dhe kështu nuk mund të punoj. Ne shkonim në Ceuta për të bler dhe shitur, por tani asgjë dhe qyteti ynë ka humbur shumë. Brenda pak ditësh në enklavën spanjolle në Marok kanë bërritur 8000 emigrant, shumë prej tyre fëmijë të pashoqëruar nga të afërm. Autoritetet spanjolle thonë se 2/3 e atyre që mbërrin aty kthehen mbrapsht. Shumë prej tyre thonë se do të provojnë përsëri që të futen brenda territorit spanjoll.